Projektligji për legalizimin e rreth 60.000 ndërtimeve pas vitit 2009 ka shkaktuar diskutime në komisionin e veprimtarive prodhuese. Deputeti demokrat Genc Ruli deklaroi se këto ndryshime ligjore, por edhe shpërndarja e legalizimeve është vetëm një spektakël elektoral. Po shpërndarja me spektakël nuk do të thotë që më parë nuk janë shpërndarë. Dhe në fakt, shpërndarja një tapije apo e çdo dokumenti është detyrë e nëpunësit më të vogël, zyrës më të vogël. Po të arrisim rangun kaq shumë. Un ka mallin dhe na dal një ditë ministri Beqat na shpërndaj certifikatat e lindjes. Vetëm për të inkurajuar shqiptarët që të lindin sa më shumë, se na ka ardhur një shmëri në Shqipëri. Por rezerva për procesin e legalizimeve kanë pasur edhe deputetë mazhorancës. Deputeti Artangaçi kërkoi afate konkrete për qytetarët që plotësojnë dokumentacionin e kërkuar. As me tipologji jo, as me zona jo, dhe as me afat për ato që kanë që kanë plotësuar dokumentat. Dhe kjo sjell një lloj pak pasigurie tek qytetarët, kështu që nuk është normale që njëri që janë me mira, që kanë dokumenta, dosje të rregullta, të presin kur do dalin televizor ndarja e radhës. Nuk është korrekte. Kreu i Aluiznit Artan Lame deklaroi se problemet vijnë si pasojë e mungesës së dokumentave. Këmbgul edhe një herë. Qytetari në momentin dhe them me përgjegjësi, qytetar që të ketë mbaruar tërësisht dhe të mbyllur dokumentacionin është gëzim për neve, sepse me vrap të japim lejen. Dhe lejen nuk jepen vetëm këto që jepen në publik. Ajo është thjesht një pjesë e icebergut. Por ama, shumë raste qytetarët thonë që i kanë mbyllur letrat pse s'mbahet. Kur e merr dosjen për ta parë, pastaj komisioni i veprimtarive miratoi vetëm me votat e mazhorancës ndryshimet në projekt ligj, të cilat i japin mundësi legalizimi të gjithë atyre qytetarëve që kanë ndërtuar pas vitit 2009. Kundër abstenim miratohet